rasti i John Tonit i dha nisi emisionit të djeshëm të njerëz të humbur. Tërë informacionet e mbëritura ngurtësuan bindjen për një largim të tij nga i qyteti Selanikut dhe për një vendodhje aktuale në Athin. I lodhur nga imazhet e ngulitura në foto, voglushi Ibrahim Basha kërkon të takoj të atin e ti. Shteti italian vazhdon të mbajtë ngurtësuar prej vitesh, imazhin e Bashkim Bashës, lartë prej birit të ti. Nuk mungoi as zgjedhja në këtë takim të radhës, pas 32 vitesh jetë, Orion Sema njohu të ëmën dhe arriti të jepte përqafimin e parë në jetën e ti. Unë dua t'ju them se të premten e kaluar, pikërisht për Orion Semën, ndodhi diçka që do të dëshironin të gjithë familjarët që vinë në këtë studio për ta përjetuar. Dhe ky ka qenë qëllimi kryesor dhe vazhdon të jetë i emisionit ton. Dizem tchau, você vai correr. Depois já foi.